Sipas asaj që transmeton Abdullah ibn Mesudi, i dërguari i Allahut ka urdhëruar që të pendohesh nga mëkati do të thotë të braktisësh mëkatin dhe mos të kthehesh kurrë në të. Pendimi në mënyrë të sinqertë dhe nga brendësia e shpirtit është adhurim dhe njëkohësisht është një mjet për rikthimin e vlerave të humbura më parë. Është mënyra për ripërtritje në jetës fetare dhe të besimit, si dhe rruga për riparimin e marrëdhënieve, raporteve të prishura me Zotin Xheleshanuhu. Allahu i Madhërisëm e ka krijuar njeriu me një natyrë të ndryshme nga krijesat e tjera, me potencial për të orientuar edhe ka e mira edhe ka e keqja. Njeriu i krijuar në formën më të bukur, nëse orientohet drejt së keqes, mund të bjerë në një shkallë më të ulët se kafshët. Ajo që kërkohet nga njeriu është që ai gjithmonë të orientohet ka e mira dhe duke jetuar një jetë në përputhje me urdhëresat dhe ndalesat e Allahut dhe të dërguarit të tij, të fitojë lumturinë e kësaj bote dhe të botës tjetër. Megjithatë, njeriu, nga dobësitë që ngërthej në vete dhe nga dikimet mjedisore, me vetëdije apo pa vetëdije, ko pas kohë zhytet në mëkate. Allahu i Madhërisëm, duke u falur robëve të vet, pendesën dhe kërkesën për falje, ka hapur një derë të mëshirës për t'i shpëtuar nga kjo situatë. Falënderimi takojnë vetëm Allahut të Madhërisëm, ai i cili krijoi njeriun dhe krijoi gjithçka që ekziston përreth tij. Kurse përshëndetjet tona qofshin mbi të dashurin e Allahut dhe të dashurin ton, Muhammedin alayhi salatu wassalam. Krijesa e njeriu është krijesa më e përsosur nga ana e Allahut të Madhërisëm, por në esencë, krijesa e njeriu është e krijuar e tillë që orientohet në dy kahje. Nga brendia e ka orientimin për të bërë vepra të mira, por njëkohësisht edhe një orientim për të gabuar. Njeriu është në mes që të përzgjedh, të anon orientohet ka e mira apo ka gabimi. Ashtu siç na mësoi edhe Allahu i Madhërisëm, por na mësoi edhe i dërguari i Allahut, pejgamberi alayhi salatu wassalam, sepse njeriu si krijesë çdo herë është prej atyre që gabon. Por kjo nuk nënkuptojnë që njeriu nuk ka të drejtë kthimi, sepse Allahu i Madhërisëm në 88 vende në Kur'an përmendi pendimin. Pra, kthim. Ku të kthehemi? Kthehemi mbrapa, kthehemi në esencë, kthehemi dhe orientohemi sërish tek Allahu i Madhërisëm i cili na krijoi në fillim. Njeriu gjatë jetës së vet shumë shpesh ndoshta ndotet në gabimet me të cilat ballafaqohet në jetë, por çdo herë e orientuar nga ana e Allahut të Madhërisëm për t'u pastruar në ujin e pendimit. Është e vërtetë që në shumë të rasteve njeriu është në dyshim se ka duhet të orientohet, por Allahu i Madhërisëm në librin hynor, në Kur'anin famëlar, çdo herë ka treguar për një derë cila nuk mbyllet asnjëherë. Ajo është dera e pendimit, dera e kthimit dhe afrimit tek Allahu i Madhërisëm. Madje jo rastësisht edhe është thënë që pendimi është mjet për të vazhduar miqësinë me Allahun e Madhërisëm. Kur them një derë e hapur, kjo nuk kupton që në këtë derë kanë trokitur edhe pejgamberët që Allahu i Madhërisëm i përmend në Kur'an, që nga Ademi, e më pastaj pejgamberët tjerë si Yunusi, si Ibrahimi, si Hudi, si Nuhu, alayhimussalam e kështu me radhë. Po që sa ata ishin pejgamberë të Zotit dhe dinin që të kthehen pas gabimeve të mundshme të bëra në këtë botë, të kthehen sërish dhe të thonë këtu ndalem, sepse dua të hap një kapitull të ri, atëherë ata na orientuan edhe neve që ne të ndalim një ditë dhe të themi, po, kthehemi sërish ka Allahu i Madhërisëm, ai i cili na krijoi dhe ai i cili na furnizon me gjitha të mirat. Pra, në atë derë trokitën njerëzit e mirë, në atë derë trokitën pejgamberët, në atë derë trokitën gjithë ata të cilët morën përgjigje nga ajo derë, dhe ata na orientojnë neve që të hyjmë tek ajo derë, e cila nuk mbyllet deri në ditën e gjykimit, për të rikthyer dhe për të bërë sërish ashtu siç ishim të lindur nga nëna, pra të pastër, të natyrshëm, për të kthyer sërish pas notimit në ujërat e kësaj bote, të kthehemi sërish në ujërat shpirtërore, të cilat janë ujërat që na orientojnë ka e mira dhe ka lumturia e kësaj bote dhe botës tjetër.
Në thelbin e pendesës, qëndron ndjenja e pishmallëkut. Për një pendesë vërtet, duhet të përballohet epshi, nefsi dhe duhet luftuar me veten. Sipas thënies së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gjuna është edhe ajo që njeriu e gërvisht bren nga brenda dhe çka nuk dëshiron ta kuptojnë të tjerët. Që do të thotë se kjo është diçka për të cilën në çdo moment mund të ndihet pishmallëk. Dërsa ndjenja e pishmallëkut është kushti i parë i pendesës. Këtë të vërtet i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e shpreh në këtë mënyrë. Ndjenja e pishmallëkut nga mëkati është taube, kurse në një hadith tjetër urdhëron dhe thotë: pendesa nga mëkati do të thotë ta braktisësh mëkatin dhe kur më të mos kthesh në të. Nëse bashkëngjisim këto dy shprehje, na del në dritë një përkufizim i tillë i pendesës, të largohesh nga mëkati duke ndier pishmallëk dhe të mos i rikthesh kur më. Pasaj që të plotësohet pendesa, duhet të pasoj istighfari, pra kërkimi faljes nga Allahu xhaleshanuhu. Atëherë, duke i shtuar edhe istighfarin këtij përkufizimi, mund të themi kështu: taube, istighfar, do të thotë të ndjerit pishmallëk nga gjuna i vepruar, vendosmëri për të mos u kthyer më në të dhe kërkimi faljes nga Allahu xhaleshanuhu. Në fakt, me që taubja gjithë një shprehet bashkë me istighfarin, sikur është bërë sinonim i tij. Për një njeri që gabon, nuk ekziston ndonjë pengesë apo parakusht në rast se me qëllim pendimi drejtohet Zotit, drejt për së drejti pa ndërmjetësim. Megjithatë, çdo gjë sipas natyrës së vet ka një procedurë, rregull dhe mënyrë veprimi. Nga një punë mund të arrihet rezultate vetëm atëherë kur kryhet në rrugë të drejtë e të saktë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili është udhërfyesi ynë i vetëm, duke dashur të na mësoj rregullat e taubës, ka thënë: nëse dikush bën ndonjë mëkat dhe pastaj merr abdes të bukur, qohet e fal 2 rekate namaz dhe kërkon falje nga Allahu, Allahu me siguri se do ta fal, dhe si përforcim të këtij fakti, lexon ajetin në vijim. Ata të cilët, kur bëjmë vepra të turshme ose i bëjnë dëm vetes, e kujtojnë Allahun e i kërkojnë falje për gjunat e tyre, e kush i fal gjunat përveç Allahut. Në këtë mënyrë i dërguari i Allahut shpjegon se taubja nuk duhet bërë vetëm me majë të gjuhës, duke shqiptuar 2-3 fjalë, por ajo është një veprim që duhet realizuar me vetdije. Krahas të gjitha këtyre, kur është në pyetje taubja dhe istighfari, ata duhet bërë me sinqeritet të plot dhe është shumë e rëndësishme që të mos hezitohet, sepse Allahu posedon atributet Tevab, Afuv, Gafur, që do thotë pranuesi i pendimit, shumë falës dhe shumë falje dhurues. Nuk ka njeri i cili jeton, frymon në këtë botë e mos të bëj gabim brenda jetës së tij. Por kjo nuk kupton që njeriu aty të ndalet. Por njeriu çdo herë kupton që dera e pendimit është e hapur çdo herë. Po, është e vërtetë që njeriu në veprim është atë që e mendon, e më pastaj atë që e vepron. Dhe kjo pasqyron realitetin e një njeriu. Po, nga njëra anë, njeriu i cili orientohet çdo herë për të gabuar, nga ana tjetër është një intuit e mbrëmshme. Është ajo ndërgjegje e cila dhezet çdo herë për të ndalur njeriu, për t'i thënë njeriu që është gabim, duhet të orientohemi sërish ka Zoti. Sepse ne në këtë botë, nëse e keni vërejtur, çdo herë i klasifikojmë njerëzit në njerëz të mirë dhe njerëz jo të mirë. Nëse e shihni, nuk përdori asnjëherë fjalën që të them njerëz të këqinj, sepse në esencë njeri të keq nuk mund të ketë, por mund të ketë njeri gabimtar. E njeriu gabimtar, Allah i Madhërisht çdo herë ka dhënë mundësinë që ai njeri të ndalet dhe të mbyll kapitullin e vjetur për të hapur një kapitull të ri. Është e vërtetë që në esencë njeriu nuk pranon që gabon, madje shumë në rasteve edhe nuk i sheh gabimet e veta. E nëse njeriu nuk i sheh gabimet, edhe nuk i pranon ato. E nëse nuk i pranon, atëherë normal që edhe nuk mund të pendohet. Ngritja e njeriut nënkupton që njeriu të
ka percepton apo sheh gabimin e vetë, se në moment që kupton që ka gabuar, ai njeri edhe pendohet. Është e vërtet që besimtari asnjëherë nuk e nënvlerëson gabimin, sado që t'jetë i vogël ai, sepse jo rastësisht edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam na mësoi që nëse vazhdon me gabimin, ajo nuk zvoglohet, por nëse pendohesh, ajo nuk zmadhohet. Kjo nënkupton që nëse njeriu vazhdon për të gabuar, nuk ka kusht ta fal atë, por ti nëse ndalesh dhe pendohesh, sado që t'jetë gabimi i madh, nga ana e Allahut të Madhërisëm falet. E përmenda pak më herët. Përmenda që një kapitull në jetën tonë ta mbyllim për të hapur një kapitull të ri. E nëse hap kapitullin e ri, është një kapitull që ti do të reflektosh si njeri më i mirë, si njeri më afër Zotit, ku do t'i lësh gabimet e mundshme të kaluarës dhe ti do të hapish derën e adhurimit. Pra, do të fillosh me faljen e namazit që nuk kupton faljet e gabimeve të kaluara. Do të falish xhuman që nuk kupton faljen gabimeve javore. Do të agjërosh Ramazanin që nuk kupton faljen e gabimeve vjetore. Do të kryesh haxhin që nuk kupton faljen e gabimeve jetësore. Do të kërkosh faljen nga njerëzit tjerë dhe në këtë formë ne do të arrijmë që nga njëra anë të pastrohemi dhe të afrohemi me Allahun e Madhërisëm, e nga ana tjetër do të rregullojmë raportet me njëri tjetrin, pra me njerëzit. Një element tjetër që e plotëson pendimin është praktikja menjëhershme e mëkatit dhe mos kthimi kur në të. Në rast se personi krahas pishmallukut të plot nuk e praktikon mëkatin, por vazhdon me të. Nga kjo gjendje ti kuptohet se nuk bëhet fjalë për taube të mirëfillt, por vetëm për një pishmallëk të çastit. Kurse taubja e bërë me seriozitet dhe me pishmallëk të vërtet, bën të mundur faljen e gjunaheve. Në lidhje me këtë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Allahu i lavdruar dhe i madhërisëm urdhëron: O robërit e mi, mëkatarë që keni ngelur jashtë atyre të cilët i kanë falur, kërkoni falje nga unë, që t'ju fal mëkatet. Kush e njeh faljen time dhe kërkon falje, atë do ta fal, çfarë do të qoftë gabimi i tij. Kur thekson se do t'ja pranoj pendimet, Allahu i madhëruar nuk bën ndonjë dallim apo përjashtim mes robëve të tij. Madje në shpjegimin e taubës së pranuar, edhe mes mëkatarëve nuk haset ndonjë dallim, por u premtohet se do t'u pranohen të gjitha pendimet. Megjithatë, ata të cilët dhunojnë të drejtat e të tjerëve, nëse do të pendohen nga ky mëkat, së pari duhet t'u kthejnë atyre të drejtën që u takon dhe pastaj të kërkojnë falje halallëk. Sepse këtu bëhet fjalë për të drejtën e njeriut dhe kompetencën për faljen e saj, Allahu ja ka dhënë vetë të Zotit të së drejtës. Përveç kësaj, është shpjeguar se pendimet do të pranohen sepse Allahu fuqiplot nëpërmjet një ajeti kuranor mëkatarët i çliron nga pesimizmi apo humbja e shpresës. Kur të vinë të ti, ata që besojnë në shpalljet tona, thuaju: paqja qoftë mbi ju. Zoti juaj ja ka taksur vetes mëshirën. Nëse dikush nga ju bën ndonjë vepër të keqe, pa e ditur dhe pasaj pentohet e përmirësohet, ai do të gjejë Allahun falës dhe mëshirues. Personi i cili e kujton krijuesin menjëherë pasi ka bërë ndonjë mëkat, duke lënë me një anë dëshpërimin, nëpërmjet këtij akti hyn në përpjekjen për ta përforcuar besimin. Ashtu që njeriu, në saj të kësaj, shpoton nga veprimi mëkateve të tjera dhe me një shpirt të ri e të lirë i afrohet edhe më tepër Zotit Xheleshanuhu. Në këtë mënyrë, ai tregon një përpjekje më të madhe për të zbatuar urdhërat dhe për të larguar nga ndalesat e Allahut të Madhërisëm. Nga ana tjetër, madje edhe atëherë kur nuk kemi bërë asnjë mëkat, praktikimi i taube i istighfarit është freskim nga vështirësitë, idhërimet dhe brengat e jetës. Në saj të kësaj sjellje, Allahu na furnizon, andaj nga nuk e presim fare, por ata të cilët bëjnë mëkat dhe nuk pendohen, do të privohen nga dhuntit e ahiretit. Allah i Madhërisëm kur e krijoi gjithësinë, natyrisht që mbi gjithë e krijoi mëshirën. Krijoi mëshirën që ne krijesat njerëz të dallohemi nga gjitha krijesat tjera. Dhe me këtë mëshirë ne sot jetojmë,
me këtë mëshirë kemi raporte të mira ndërnjerëzore, me këtë mëshirë ne kemi raporte të mira brenda familjare, me këtë mëshirë ne kemi raporte të mira edhe me besimtarët, edhe me jo besimtarët, me këtë mëshirë ne kemi raporte të mira edhe me shpezët, edhe me shtazët, me këtë mëshirë ne arrim që të jetojmë kështu të qetë, të rehatshëm në këtë botë, dhe mbi gjitha do të jemi të rehatshëm në botën e amshueshme. Është e vërtetë që njeriu në këtë botë ndoshta ndodh ndonjëherë të shkëput këtë lidhje të mëshirës me Allahun e Madhërisëm, por neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mësoi, sido që të ndjehesh ose gabimtar si u ndje Ademi me Havën dhe kërkuan falje tek Zoti për t'u kthyer sërish mëshirës së Zotit, apo të ndjehesh sikur Muhamedi alayhi salatu wasalam, që tjerët e shikoni si njëri të pagabueshëm, por ai sërish 100 herë një ditë kërkonte falje tek Allahu i Madhërisëm. Pra, pa marrë parasysh si do të ndjehesh, si Ademi apo Muhamedi, ne duhet të kërkojmë falje tek Allahu i Madhërisëm për të rikthyer mëshirën që Allahu ka krijuar për të gjithë ne. Është e vërtetë dhe ne rregullisht duhet të potencojmë që Muhamedi alayhi salatu wasalam në shumë fjalë të tij, në shumë thënie e hadithe, na ka orientuar dhe na ka mësuar që ashtu sikur që ka Allahu i Madhërisëm mëshirë ndaj robit të vet, është shumë më tepër që nëse mund të krahasohet me mëshirën që ka nëna kundrejt foshqinës së vet. Pra, sado që t'jesh prej atyre që ndoshta ke lajthitur në këtë rrugë, ndoshta egoja që të ka bërë të jesh ndryshe nga ajo që në esencë duhet të jesh si besimtar, si njeri, sërish dera për të kthyer tek Allahu i Madhërisëm dhe për të përfituar, për të thithur nga kjo mëshira e Allahut të Madhërisëm, është dera e hapur dhe me një mundësi shumë të madhe të përfitosh nga ajo. Unë këtu do të përmendi vetëm një rast. Sikurse një njeri erdhi tek i dashuri i Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndoshta i zhgënjur nga jeta e tij dhe ju drejtua pejgamberit Zotit duke i thënë që unë nuk ka gabim, nuk ka gjunah në botë që ka ndodhur që ekziston, unë mos ta kisha bërë. Dhe i tronditur, i mërzitur, i drejtohet të dashurit të Allahut, dashurit ton, Muhamedit alayhi salatu wasalam, duke i thënë, a ka gjasa shpëtimi për mua? Allah i Madhërisëm a do të më falë mua? E pejgamberi i dashur, pejgamberi i mëshirës, që na mësoi mëshirën e Allahut të Madhërisëm, i tha, Allahu është i mëshirshëm dhe është mëshirë plot, jo vetëm që të falë gabimet, por edhe gabimet t'i shëndëron në shpërblime, pra edhe gjunahet t'i shëndëron në sevap. Pra, paramendoni, një njeri i cili është zhgënjur në jetën e vet nga gabimet e bëra dhe për një moment e merr një mesazh nga mësuesi i fesë, nga mësuesi i Islamit, nga Muhamedi alayhi salatu wasalam, që edhe ata gabimet cilat janë shënuar në të kaluarën, në atë moment, vetëm për shkak të ndërgjegjes, vetëm për shkak të ndjenjes së gabimit, për shkak të pozicionit që arrin me anë të ngritjes shpirtërore, me anë të pendimit, edhe gabimet e shënuara në atë moment i shndërrohen në shpërblime. Kjo do të thotë kthimi i njeriut, që edhe pendim në kuptojmë, kthim në të vërtetën, kthim në esencë, kthim tek Allahu i Madhërisëm. Ky rob i Zotit në momentet që e ndjeti këtë moment i gëzuar, thërriti, Allahu është më i madhi. Po, është e vërtet, Allahu është më i madhi, i cili na jep mundësinë që ne të gabojmë, por është më i gëzuar, kur pas gabimit, unë dhe ti dim të themi, o Zot, kërkoj falje, se gabova. Po ne a nuk jemi njerëz, e përderisa jemi njerëz, ne a nuk gabojmë, po sigurisht që gabojmë. Por njeri nënkuptohet për atë i cili në momente që e kupton që gabon, ai din të thotë, më fal, se gabova. Robi nëpërmjet tawbës, duke u pastruar nga mëkatet pothuajse, kthehet prapë në pastërtinë esenciale dhe të lindur, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ai që pendohet nga mëkati është si ai që nuk ka bërë mëkat. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pastrimin e ndërgjegjes nëpërmjet pendimit e shpjegon me këtë krahasim të bukur. Kur robi bën një gabim, në zemrën e tij shfaqet një pikë zezë. Në rast se heq dorë nga mëkati, pra kërkon falje, pendohet dhe i kthehet Allahut, zemra i pastrohet. Por në rast se nuk vepron kështu, i kthehet përsëri mëkatit, pika e zezë rritet dhe përfundimisht ja ka plontur zemrën. Pikërisht ky është ndryshku për të cilën Allahu xhaleshanuhu bën fjalë në Kur'anin fisnik.
por veprat e tyre të këqija u kanë mbuluar zemrat. Në këtë kuadër, sa do më thënë se është që të përkujtohet edhe shembulli rasti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët ishin falur të gjitha mëkatet e së kaluarës dhe të së ardhmës, por megjithatë, në jetën e përditshme ai shpeshherë bënte taube. Për të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam, taubja është një mjet për të vendosur lidhjet me Zotin xhaleshanuhu, sepse Allahu i Madhërisëm i do ata që pendohen shumë. Në fakt, ajo që i jep vlerë njeriu te Allahu, a nuk është lutja, duaja e tij, të kërkuarit falje dhe ndihmë prej tij. I dërguari i Allahut ma dithë në vijim, sikur i jep përgjigje kësaj pyetje. Sikur ju të mos kishit bërë asnjë mëkat, Allahu do të kishte krijuar njerëz të tjerë në vend tuaj. Ata do të bënin gjunahe, pastaj do të pendoheshin dhe Allahu do t'i falte. Në këtë mënyrë, ai e vendos njeriu në një pozitë ndryshme nga melekët të cilët janë të mbrojtur nga mëkatet dhe janë gjithmonë në gjendje adhurimi ndaj Allahut xhaleshanuhu. Pendimi dhe kërkimi i faljes, si mjete për të çliruar nga mëkatet, duhet ditur se si të shndrohen në një shans rast për të forcuar lidhjet me Zotin xhaleshanuhu dhe për ta shfrytzuar këtë rast, duhet pritur momenti i volitshëm. Krahas faktit që pendimi nuk është kushtzuar me ndonjë kohë, vend apo kusht tjetër, në Kuranin fisnik lavdëron ata të cilët pendohen në kohën e agimit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam lajmëron se Allahu i Madhërisëm e shfaq mëshirën e tij natën në qiellin më të afërt të botës për t'i falur robërit e vet. Allahu xhaleshanuhu çdo natë pasi të kalojë 1/3 e parë natës, zbret në qiellin e dunjas, pra e sheh me syrin e mëshirës dhe thret: a ka ndonjë që na lutet e t'ia pranoj lutjen? A ka ndonjë që kërkon prej meje ti përgjigjem kërkesës së tij? A ka ndonjë që më kërkon falje unë ta fal? Përveç këtyre kohëve të veçanta, njeriu i cili në çdo moment ballafaqohet me rrezikun e rënies në mëkat, pritet që të ndërgjegjësohet në lidhje me mëkatin e vepruar dhe menjëherë të pendohet. Kjo për arsye se ekziston një moment në të cilën nuk pranohen pendimet, dhe ky është çasti kur njeriu i vjen vdekja, pra çasti kur shpirti vjen në gryk, ndërsa vdekja nuk dihet se kur vjen. Nga ana tjetër, sipas asaj që ka lajmëruar i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, porta e taubës do të jetë krejtësisht e mbyllur kur dielli të lind nga perëndimi, kur të vijë fundi i botës, pra kur kiameti të jetë fare afër. Gjatë taubës së istighfarit, njeriu mund të zgjedhë fjalët që dëshiron. Mjafton që ato të burojnë nga brendia e shpirtit dhe të jenë të sinqerta. Mirëpo nëse dëshirohet që ndjenja e pishmallëkut dhe kërkimi i faljes të shprehet me fjalët më të bukura, atëherë duhet të merrem parasysh fjalët e të dashurit pejgamberit ton. Ja pra, nga gjuha e tij, fjalët më të bukura të kërkim faljes më të lartë, gjithsesi të taubës së istighfarit. O Allah, ti je Zoti ynë, përveç teje nuk ka Zot tjetër, ti je krijuesi im dhe unë jam robi yt. Unë, me gjithë fuqinë time, qëndroj në fjalën që ta kam dhënë dhe jam plotësisht i sigurt dhe besoj në premtimin tënd. Unë kërkoj strehim të ti nga e keqja asaj që kam vepruar. Pranoj se të gjitha mirësitë e dhuruara vijnë prej teje, edhe mëkatet e mia i pranoj. Mi fal gjunahet, sepse përveç teje, askush tjetër nuk mund t'i fal gjunahet.